Prokuroria e posaçme tha, për shkak se nuk i kemi shkuar në fund hetimeve, shtyhen hetimet edhe 3 muaj. Po, e vërtet është. Dhe, po për çfarë pra u mbajtë atje? Është drejt edhe një herë, mos e ngatrojmë edhe mbajtë edhe 3 muaj të kuptojmë njëherë, për çka është tjetër gjë. U mbyllën hetimet, pra. E kuptova logjikën, logjika juridike është drejtuar. Pretendon, të kuptojmë edhe një herë. SPAK-u që janë mbyllur hetimet për çështjen e klubit Partizani që akuzohet zoti Berisha, sikur gjoja ka favorizuar dhënën e tij. Në krye të 9 muajve, fiks. Tani, të shohim domosht se çfarë do të ndodhë të mërkurën, çfarë urdhra është do marrë. Ajo që të përmendet ju, nuk do të jetë një protestë masive, do të jetë simbolike por dinjitoze, për t'i treguar që ti prokurorie posaçme ke treguar me veprime të përhershme që je prokurori politike që merr urdhra, si të thotë. Mirë. Po lexoj mesazhin që mos ndalemi shumë këtu. Sekretarit të përgjithshëm, i cili ka kërkuar protestën. Të mobilizohemi të gjithë, thot, maksimalisht, për të vërtetë në protestë të fuqishme solidariteti. Këtë thot. Me që mos të nga dërguar dhe të mesajin, apo? Edhe ju i përshkëmbar që të ndihë. Mirë, bënë, dëshkëmi të SPAK-u. Dëshkëshë. Unë e kam bajtur qëndrimin tim dhe Sali Berishës dhe vazhdoj të mbaj. Është personi cili duhet prej kohësht ishte larguar nga drejtimi politik i Partisë Demokratike, nga ka pjesaja për t'i dhënë jetë Partisë Demokratike, që tashmë për t'i vërtetës e shkatruar. Kjo që ndrimi në bërë. Qështë e tjetë. Dërkohë, duhet kalëm të listat, futemi pak të listat. Them, nuk është kjo qështje që ka Berisha, për mua kjo qështje më ordinere që ka Berisha. Futemi pak në politik, futemi pak në atmosferën e zjedhve 2025. Zoti Ahmetaj e vjojnë bashkë, po duhet të bëjmë e qarkë, pra se cilë t'japi interpretimin për qarkun që do bëjmë edhe analizën. E fillojmë me Shkodrën. Benet Beci, Luciano Boci. Luciano Boci në kryetari PD-s, nga Elbasani shkon në Shkodrë. Dy të djathë, se zoti Beci ka background të djathë. Në këtë analizë që ju për në paraqisni për diskutim, unë nuk do doja të merresha me emra konkret. Edhe me qarkun, pra, flasim pak si duken betejat. Që qarkun e Shkodrës e kanë fitu bajrat e din gjithë kush në Shqipëri. Edhe Sarandjotët që s'kanë lidhje fare, edhe të Belencit. Edhe bashkinë, thua? Absolutisht bashkinë e Shkodrës e kanë fitu bajrat. Kur nuk mund të kështë fitu e as Beci, as kush do tjetër, por e kanë fitu bajrat. Bajrat në bashkëpunim të ngusht me shtetin qëndrarë. Nuk jam që ekspert policie për me thanë dhe ma që ka komunikua, ky me ata, a i me këta, ky me këta, si që ndodhën dhe për studio të ura dhe ma kur dëgjoj kërënikës e zez, por Shkodrën e ka fituar bajrat. Si që ka fituar Durrësin Gjushi me grupin e vetë. Dhe dy këto drejtues politik, domethënë, qoftë kjo zonja në Durrës, do t'i marrim me radhë. Po, qoftë Shkodra janë lënë në duar të bandave. Të dy qarqe që janë qarqe shumë të rëndësishme. Shtodhe Elbasanin, në cilin kishin çuar Maznikun. Po. Të tre qarqe, ka Saljani.